Kështu dukej qyteti i Pejës një shekull më parë. Ndër objektet e para që edhe sot kanë mbetur është Patrikana e Pejës, e cila ishte ndërtuar në shekullin e 13 dhe ndodhet në dalje të qytetit në drejtim të Rugovës. Ndërkohë gjatë periudhës Osmane, Peja si qytet filloi të themelohej me ndërtimin e Bajrakli Xhamis në vitin 1471. Është rëndësishme se me ardhmën e Perandorisë Osmane, ata filluan të bëjnë ndërtimin e objekteve religjioze. Një ndërto, thame, kemi Çarshi Xhamin, që njëhet me emën, apo Bajrakli Xhamia, e cilja është një objekt fetar ma qendër qytetit Pejës, pavarësisht duke folur se në shekullin 15, Peja, thuja, ishte shumë më poshtë se si ishte sot, zhvillimi sa ishte në një kontinuitet, thuja, shumë më izvogluar se sot. Kjo xhami edhe sot është në shërbim të qytetarëve të Pejës dhe edhe më tej e ruan originalitetin e saj. E për rreth saj u ndërtua tregu apo qarshia, që edhe tani e mban të njëjtin emër. Qarshia filloi punën me tregtin e zejeve të asaj kohe. Rëndësia e kësaj është se kur flasim për këtë, gjatë luftës edhe kjo është djegur, është ruajtur tiparet e saj deri diku thuja mënyra konstruktive e asaj e paraqitur, po konkretisht kur flasim për restaurimin e saj, është bërë pas luftës nga disa organizata të huaja dhe sot për sot do thotë është rikonstruuar dhe ka një formë të quajtur si formacion i organizimit të objektit religjioz islam, si që është do thotë Bajrakli apo xhamia kryesore që kemi në qytetin e Pejës. Kjo qashi ishte qendra e zhvillimit ekonomik për rajonin e Dugagjinit dhe tregtia ka jetë edhe sot në të njëjtin vend ku filloi në shekullin e 15. Qarshia e gjatë apo qarshia e Pejës është formuar në kryesisht rreth shekullit 15. Është interesante se kjo është djeg gjatë luftës, ka qenë një ndërtim tjetër, ndërtimi i cili ka pas një sistem ndërtimit të lokaleve të periudhës së shekullit 15. Qarshia gat ka qenë qendër tregtare e komplet qytetit Pejës. Dhe kur flasim për qytetin e Pejës, mund themi se në rrethin apo në administrimin e qarshisë së gjatë janë përcaktuar diku rreth 900 dyqane. Të gjitha kanë qenë të administruar nga kjo qarshi e gjatë. Kur flasim për qarshinë e gjatë, duhet jemi më të vëmendshëm se arsyeja e kësaj është se qendra e zhvillimit jo vetëm e Pejës, po edhe rajoni i Dugagjinit ka qenë qarshia e gjatë. Këtu është bërë treg, këtu është zhvilluar një ekonomi e shekullit 15-16, e cila ka pas një ndërtim jashtëzakonisht të zhvilluar. Nuk duhet ndalemi vetëm në shekullin 15. Qarshia e gjatë ka qenë formuar edhe para ardhjes së Perandorisë Osmane. Po zhvillimet e këtyre tregjeve kanë marrë hap me ardhjen e Perandorisë Osmane, vetëm janë ngritur në një rang më të lartë të zhvillimit të saj. Ndërtimi i xhamisë dhe funksionimi i qarshisë e orientuan që kjo pjesë të ishte qendra e qytetit të Pejës e shekullit të 15, por Lumbardi e ndante qytetin në dysh dhe për banorët e pjesës tjetër të qytetit ishte e pamundur qasja në Bajrakli Xhami dhe në qarshinë e qytetit. Këtu është ura e ngurit, ur e cila ka pas një rëndësi të madhe, e cila edhe sot e kësaj dite ka një lashtësi të veten dhe i takon në shekullit 15. Rëndësi e saj ka lidh dy brigjet e Lumbardit Pejës, e cila ka qenë ndërtuar me tri harqe. Ura e ngurit ka pas një rëndësi të madhe, për arsye se edhe puna arkitektonike e saj ka qenë me tri harqe gjysmërëthore. Me që qarshia e Pejës gjindet në këtë krah, ka qenë shumë e nevojshme që përmes kësaj ure do të lidhet pjesa tjetër e qytetit. Kjo ur ka shërbyer të lidh pjesën që vjen nga Deçani dhe fshatrat të gjitha në këtë rajon që kanë pas qasje të vetme thuja këtë ur të depërtimit në qytetin e Pejës. Rëndësi e madhe është për arsye se kjo ur ka bërë edhe lidhmerin e gjitha trojeve shqiptare të cilat kanë ardhur përmes Gjakovës të Deçanit depërtuar deri në qytetin e Pejës, kështu që zhvillimi ekonomik dhe zhvillimi i rëndësishëm për qytetin e Pejës e ka pasur kjo ur në shekullin 15. Themelet e urës janë edhe sot, por pa
kush e di historinë e saj, madje nuk gëzon as për kujdesje institucionale. Mbas luftës parë botërore, kryesisht luftën e dytë botërore, kjo shkatërohet gjithnjë më shumë, për arsye se forcat armikut gjashtë vëllimeve të luftrave kanë ndikuar që të shkatërrojnë disa objekte të vjetra dhe fatkeqësisht thuaja se tani kanë mbetur vetëm themelët. Presim nga institucionet si ato lokale dhe ato qeveritare që të bëjnë renovimin e urës së ngurit, që do jetë një objekt shumë i rëndësishëm për qytetin e Pes, që trashëgimia e shekullit 15 të jetësohet prapë në këtë qytet. Ura e ngurit ka edhe një histori tjetër. Një veçanti cilin dua të përmend të ura e ngurit është ditën e premte 21 shkurt 1902, këtu në urën e ngurit, nga pusia e paraqitur në këtë lokacion, vritet Haxhi Zeka apo Zënel Birberaj. Peja sot e ruan edhe një nga shtëpit e para banuese. Është konaku i Tahir Beut që ishte ndërtuar gjatë shekullit të 18. Sot kjo vlerë e trashëgimisë kulturore dhe historike shërben si muze. Këtu jemi do të thotë para konakut Tahir Beut. Konaku i Tahir Beut është i shekullit 18. Deri në vitin 1960 ka qenë i vendosur tek posta e madhe në qendër të qytetit, ndërsa në vitin 1960 është bërë transferimi në këtë lokacion ku jemi sot. Kë konak shfrytëzohet si muze që nga viti 1989, për arsye se nga viti 1960 deri 1989 ka qenë shfrytëzohet dhe si biblioteke e qytetit, ndërkohë provat e teatrit të vitit 1976-77 do të kryesisht kanë vazhduar të jenë edhe në këtë lokacion të këti konaku. Sot këtu zhvillohet muzeu i PES dhe konkretisht do të zhvillohet në dy sektore, sektori arkeologjisë dhe sektori i etnologjisë. Është rëndësishme të kësot fakti se si objekti shekullit 18 është i vjetmi për momentin në qytetin e PES dhe është i ndërtuar me një karakteristikë shumë interesante e cila i takon në një zhvillimi arkitektonik që është një shtëpi qytetare do të kryesisht e periudhës së kohës së re dhe ka një rëndësi të veçantë për vetë do të organizimin e qytetit PES. Kemi pas shumë shtëpi njëjta si ky konak i Tahir Beut, por mjerisht lufta e fundit i ka shkatruar duke lënë tuja të vetmen këtë. Është interesante se këtu kemi inkorporimin e gurit dhe drurit, janë dy elemente kryesore që neve na paraqiten këtu, duke theksuar që ky muze ka karakteristikat e veta, për arsye se kati i parë ka qenë do të hambar, ndërsa për kafshë shfrytzuar, ndërsa kati i dytë është shfrytzuar për jetesë të familjes së Tahir Begolli. Kulla e Pashës është një tjetër objekt i vjetër i PES. Edhe sot ai është në gjendje të mirë infrastrukturore dhe brenda saj jetojnë pasardhësit e Haxhi Zekës. Këtu jemi para kullës së Pashës, është më rëndësi të sot fakti se në këtë kullë një pet me emër kuvendi janarit, 23-29 janar, vitit 1899, mbahet një lidhje, një organizim i shqiptarve, i cili është vazhdimësi e organizimit të lidhjes së Prizrenit dhe merë emrin lidhja Besa-Bes. Në udhëheqjet e kësaj lidhje, organizohet dhe caktohet, do thotë Zënel Biberaj, apo i njohur në popull si Haxhi Zeka. Haxhi Zeka ishte një patriot shqiptar, i cili njihte mirë që ishte në kombëtare, i arsimuar dhe kryesisht ishte pjesëmarrës edhe në organizimet e lidhjes së Prizrenit. Është objekt i vjetër, ndërkohë është sistemi i kullave shqiptare, cilët kullat shqiptare formohen të ndërtohen rreth shekullit 17-18. Kemi shumë kulla shqiptare në rajonin e Dugagjinit, në ndërtohë do të kemi edhe kullën e Pashës, e cila është këtu pasmeje në këtë lokalitet. Fatkeqësisht nuk gëzon, si shumë objekte tjera të trashëgimisë kulturore, edhe kjo nuk gëzon, do thotë një përkraje të institucioneve të trashëgimisë kulturore, lën shumë vend për të dëshiruar se kemi shumë objekte trashëgimisë kulturore që janë në mjerim dhe janë duke shkatruar, por nga këtu bëj thirrje institucioneve përgjegjëse të trashëgimisë kulturore që këto objekte
të përvetësohen nga shteti dhe të shfrytëzohen për aktivitete shtetërore që kemi trashëgimisë kulturore në për këto lokalitete. Kryesisht në atë kohë është interesante se Haxhia ishte tash Haxhi Zeka, si njëri i lartë, kishte epitetin, kishte do thotë edhe udhëheqje në sistemin e komunës së Pejës dhe sa i përket kësaj, do thotë edhe familjarët e tij tash i kanë edhe mbiemrin Pasha. Se jetësimi i asaj organizimit si politik dhe si ekonomik i Haxhiut kishte një rëndësi të madhe. Haxhiu kishte edhe shumë godina tjera, kishte edhe një kull i cili është në Leshan të Pejës, mandej tham edhe mullirin i cili ishte mulliri i parë në shekullin 19 që makineria e përpunimit në atë mulli të drithrave ishte e para e ardhur nga Austria dhe kemi do të bëjmë me diçka që ishte jashtëzakonisht e rëndësishme. Ikonë e Pejës është edhe Hotel Kurza. Pamja jashtme është e njëjtë edhe sot dhe është objekti i parë afarist i këtij qyteti. E dim që Peja pas luftës së parë botërore duhej thuja mjaft e shkatëruar. Edhe sa i përket organizimeve të saj, në Pej filluan të bën disa do thotë hotele, kryesisht qendrat e gastronomisë, në ndërto është rëndësi theksohet se në vitin 1929 ndërtohet edhe Hotel Kurza që kemi këtu në qytetin e Pejës. Pas së ndërtimit që i bëhet Hotel Kurzës, fillon ndërtimi gjithashtu të bëhet edhe të Hotel Metohis, që vazhdon sot është Hotel Dugagjini dhe hoteleve tjera cilat janë përcjellse. Zhvillimi i Pejës si në fushën e gastronomisë, si në fushën e turizmit, ishte mjaft i rëndësishëm për arsye se vetë pozita e qytetit Pejës në pjesën perëndimore të Kosovës, e cila lidhet me bjeshkët e rrugëves, na jep një rëndësi të veçantë sa i përket zhvillimit të vetë qytetit dhe të rajonit të Dugagjinit. Lirisht mund të them se Peja ishte qendër e qytetit të rajonit të Dugagjinit, i cili ishte mjaft i pasur si nga aspektin ekonomik dhe në zhvillime të ndryshme të sistemeve të ndërtimit arkitekturor që kemi shumë godina të cilat kanë qenë në qytetin e Pejës. Edhe historia e themelimit të Gjakovës fillon me objektet fetare. Xhamia e Sulejman Hadum Agës ishte objekti i parë i këtij qyteti. Kur themeli parë e themelimit të qytetit të Gjakovës është Xhamia Hadum Agës, e cila daton prej vitit 1594-1595, ku Sulejman Hadum Aga e bleu pronën ose parcellën në fjalë nga Jak Vula, e cili e kushtëzoi emërtimin e qytetit me emërtimin e emnit të tij, i cili u quajtë edhe Jakova ose fusha e Jakut. Ky objekt ka një rëndësi shumë të madhe, rëndësi historike, arkitektonike, shpirtënore e tjera, sepse në nivel balkanik është një ndër objektet më të vjetra të trashëgimisë kulturore. Për atë xhamis mas pare u ndërtua në objekte të ndimse, hani, hamami, biblioteka edhe objekte tjera për cilëse. Ndërku, fillun edhe zejet e para në qershin e vjetër. Xhamia gjatë periudhave historike është djegur edhe është dëmtuar dhe me tash mbi 10 herë, e cila edhe gjatë luftës së fundit e ka pas një shkatrim shumë të madhë. Por shkatrimi më i madh ju ka bërë dokumente historike, cilat kanë qenë brenda xhamis, të cilat nuk mund të kthehen më. Kjo xhamisi objekt ka disa të veçanta, të cilat i kanë rezistuar shekujve. Të dhënat ndryshojnë, prej të dhënave në të dhëna ndryshojnë, për shembull, pimojm shembull muret të saj, të cilat janë 1 metër e gjysmë të gjëra, pimojm shembull kuben e saj, e cila është e gjatë mbi 13 metra gjysmë, pimojm shembull peizazhin e saj, i cili është një arkitekturë rrallë. Mënyra e shtirjes së qyteteve ishte pothuajse e njëjtë gjatë periudhës osmane. Pas xhamisë edhe në Gjakov filloi ndërtimi i qashisë, madje konsiderohej si një vend ndërlidhës në mes Shkodrës dhe Prizrenit. Filloi ndërtimi i qarqisë së madhe, e cila është zemra e këtij qyteti Gjakovës. Kjo qarqi ka gjatësi mbi 1100 metra,
kurse hapsira të zeve ose dyqaneve ka mbi 35.000 metra katrore. Në këtë qarshi kanë qenë 1.120 zeje të ndryshme, duke filluar prej saraqve, duke filluar prej zejeve të drurit, tenteneçëgjive, edhe zejeve të tjera, plisaçgjive edhe zejeve të tjera. Kishte një rol shumë të madh se zejtorat e kësaj qashije bën edhe ndërtimin në urave, si ura të rezive, taliqit të tjera, të cilat bën zhvillimin ekonomik të hoshëm të kohës. Deri në fund të shekullit të 18, ky qytet mbante emrin Jakova. Deri te ndryshimi i emrit të këtij qyteti me kalimin e kohës, u ndryshu Gjakovë, për shkak se janë bërë, për shkak të këngritjeve të mdhaja, gjakdereve të mdhaja, gjatë luftave të ndryshme, patriotet e qytetit Gjakovës se kanë ndryshu edhe kanë bërë Gjakovë. Zhvillimi ekonomik i qytetit nxiti nevojat edhe për shërbime të tjera. Sipas të dhënave, hani i Haraqis kishte shërbyer si bujtin për tregtarët e shekullit të 15. Hani i Haraqis është njëra ndër objektet më të vjetra, ka shërbyer si bujtin, ka qenë bujtin diku rreth 100 musafir, ka kanajtën ta, ata kanë qenë tregtarë të kohës, cilat në kodet saj ka pas edhe depot mallit, e kanë lënë edhe mallin këtu. Në atë kohën mesjet kanë qenë, tregtarët e kohës kanë qenë me kuaj e gjanë atje, du më thonë i kanë lënë edhe mallin, i kanë lënë edhe kuajt, edhe gjanë atje. Edhe kanë bërë marveshje të ndryshme për ekonomi e gjanë atje. Zhvillimi i Gjakovës kishte vazhduar edhe me Sahat Kullën. Edhe sot ajo e ruan të njëjtën pamje. Sahat Kulla u ndërtuar në vitin 1597. Sahat Kulla ka qenë ndër objektet shumë të rëndësishme të kohës. Ajo ka pas edhe këmbanën e ka pas Sahat Kulla, edhe ka pas orën. Do më thonë njerëzit në përmjet Sahat Kullës e kanë ditë sa është ora. Këmbana e ka kry aktivitetin tjetër, për aktivitetet punës e gjana tjera, do më thonë. Njerëzit në bas këmbanës e kanë fillu edhe orës e kanë fillu punën, aktivitetin ditore të tjera. Me Sahat Kullën ndër vite ka pas shkatrimet të ndryshme, flitet në disa dhona historike që o shkatru 5 herë, në disa 7, në disa 10, unë e besoj ato që o shkatru mbi 10 herë, do më thonë. Shkatrimi i fundit ka qenë gjatë vitit 1910, ku se pas shkatrimit të saj e marrin edhe këmbanën edhe uarën, edhe qojnë në malëzi. Bërthama e vjetër e qytetit të Gjakovës është arritur të ruat, Gjamia e Hadumagës. Hani i Haraqis dhe Sahat Kulla janë objekte të rëndësishme historike dhe kulturore të këtij qyteti. Por nga tregu i zejeve, që dikur ishte zhvillim i rëndësishëm ekonomik, sot janë ruajtur vetëm 4 prej tyre, e pjesa tjetër e qarshis kanë ndryshuar destinim, duke ofruar tashmë shërbime të gastronomisë.